Ruben Diaz, Ale Estrada, Ayane Gotti. Look who is coming! Ta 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 ta! Pone jam low i nozit ranet i konta. Ajt, me BMW, Audi, Mercedes. Ranet rëp, tajt. Më nxizim zem me 20 luq kan shtrat rot. Ajt, po un jam asi tipi. Si knos na me pak tuft na mbjem syr. Tuft na mbjem syr. Se si uve shënëll? S'posh, bësim. Qysh bësëm për, unë s'to ashtë, për nuk shëtë shënëll. Po të po, hisë s'posh. Qysh bërë nuk më për, për të a e budala, dhe që e pak fmi i budala, e dim. Kusha fmi i budala? Ti e fmi i budala, e dim që unë e kështë të punu qëtë, ti e mure e qove, pëse qove? Qysh bësë dim? Bësë faqë, a te uli. Ti këto ki me ndrejsh vetë, ashtë, unë nuk e preku mo, ti ki me ndrejsh vetë, po a di që Qush po të më mlujt, kështu onë të martë mësë që ketë qëtu? Ja, besë së mëjtë. Po besë të mëjtë qëtu? Po, ja, besë. Freguen, shenam, freguen, freguen më të më bërë në vaset. A, okay. Besë stonë, më pa duhur të ndrejshë. Ki me ndrejshë për 5 minuta qëtu? Shomaj. Qënë shomaj? Hap kronë, hap kronë. Aji... Hej, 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 aji ka të më mlujt i mua, që ka puna jo të shënaf? Hej, budolla? Jo, besë së... Po, budolla me kapuës, me atë qoping. A, kjo është, në lisi. Aba, abojt, të të mëjë që në manë. Të... Ajde. Ajde. Si e? Mirë. Ajde, mirë. Mirë. Shpira e ti dhe se këna fërja. Qa e ka po vetë? Qa e ka fërja? Shpira e se këna po me fërja. Fërë që nëllë, qa e ka thënë vlosë, si më atë marvesh? Që kërë qaj si ka posë me orë me fërjë për punë, në buqë. Dhe mi vëllë që ka posë me orë për punë, mi është që ashtë të fërjë vlosë, ki nevoj me mojtë për shepë, që s'kena kërë gjëmë shepë. Ashtë të bëj marë. Po edhe të isha të thasha dhe më duke kështë të tamë një intervjistë punë, ja... Ma, po... Si e ti, zëtëni? Mirë. A e mirë? Mirë, si e... Ti ke i prësheve, sa po, a i prësheve? Po, po. Aha. Me qka do të tëmë vlatim? Me Shkodë. Po, a? Me plenë e kom Shkodën. Me plenë? Shkojnë kumanon, ma që të një e mushin me plenë. Po, së është ma lirët. Aha, aha. Kumanon, ma që të një është, po? E presheva në kumanurë? Jo, jo. Alo shënau, alo vlof. Alo se jem tjetër më abetin ato. A, ka jem në gadvic? Po, po, në kufi. A,
Se thash mos janë si Prishtinë për Kosovë, po pas ka kufijet. O, shënëllë, shënëllë, nalë, burë, nalë, se... Ajt! Apo në njëti neve, apë, dhe nuk paka shumë kush jemi po, si po, kompani. Po, po, po. Ua? Po. Aha. A më nështë ti më ardhë këtu më vendosë, vla, nëse veç janë njësën punës? Po, thot, a më nështë ti... A din në ardhë pi për shejës më vendosë këtu, a din me bori plejtë. Se më ardhë vesha po folë, shej po shtu folë. Ajt. A më nështë vla më ardhë më vendosë këtu? Veta? Po me ka njëtë ndilë. Vetë. Aha. E, sa e ki ti, qysh është paka shumë, sa e lip rogën ti, vla? 2400 euro. 2400 euro? Po, shumë, bet, vla, vla. Shumë? Ditën e mirë. Kada, kada. Një arbe burre dhe jo të lihe. A, mërë, po, së gjinja ta lalken. Po, ju. Talion. Pash. Shumë, vla, që mujt ne farë diçka, vallojmë, të thëmë për Kosovë, adin është pak shumë. Së përdi, hajtë e folim. 2390, hajtë për ti. Pua? Po. Lejt për me i ka? Ja, që one ishte i pes, a din si mos me troll t'ju lejt. Lejt pja i ku nëzë, po pes t'i pes. Po shënëm. Nalë, vlo. Po është kontribuaj. E që nga afrën t'i neve, vlo, për që ato 2490 euro, që nga afrën? Kejtë kjerë dhe ndërjeqë. Pua? Po. Veç Peugeot, Datsi, edhe Citroën, mësë më afrëjqë. A këtu e si ndërjeqë? Ja, ja, këtu e. E që me nënë tini me për Mercedes? E mirë është Mercedes? Apenin, apenin. O, klak, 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 klak. Shuj. E, BMW-ja, allo? Ti si u shta? Tere di gomë. E gja. Që kjo, BMW? E Audi, allo? A, për Audi ka danë. Audi është kej qëtër nivel. Audi atë jetër nivel. Hua. Ato ki, dhe me thonë, mirë. Oj, për Kosovën shumë, që ato 4200 euro, po... Mu më boni edhe diska për shtypje vlo që pëndreshet 6-7 kjerë në ditë, 7. Sa? 7 vlo, 7 kjerë. 2 kjerë unë mu më ndresh në ditë, jo 7. Kështë ka thonë që 7? Shënëllë, më tha 7 kjerë vlo, më tha shënëllë 7 kjerë. 7, a tha 7? 2 për të tha shënë, që a 7? 2 më ke thonë, ha? Pa. 2 për s'ka thonë, bëqë. 2 shënëllë që shënë pështetën. Dhe, nëjse, vlo, cilat jenë kërkesa tua ditore, a bënë mi ditë qëtë? Dhe qa dhe shka. Erës 6, më konë 5 ti ndreqë kështu për qefi. A qera jo. Qera 2 max. Erës 6? Erës 6, më konë 5 për qefi, se i du shumë. A o dija? A i kipon. A nive, shënë në ditë në ti. Si erës 6. Cilat jenë kërkesa tua ditore, vlo, vishë qëtu më duhet mi ditë paka shumë, edhe... Nora 8 më njës. Tjetë me njës. Një kofë të KFC-ja. Posit përzime. Një kofë të KFC-ja, po. Në ora 12, të apet që është një kofë përzime të KFC-ja. 12. Po. Në ora 3, dy kofat përzime që është të KFC-ja. Apet të KFC-ja, po, po. Në ora 6, në bramje, një akullore të KFC-jës. I boj shumë të mira. Po, ha. Edhe një cisternë, me jafa shampion, lëngje. Oa. Paske shpenzime vlo, një 1800 euro të shpenzime në mujti paske. A me t'i nalë për rrugë vlo? Jo, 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 këto janë veti, këto janë... A këto pa, po, ekstra? Këto veti, jo. Oa. Po. E që ty në shpëri, vlo, që me thonë. Hajde, hajde për hajnë kuf, që në bu. Apo që unë t'ashmi këshu shtu kjeva nëjse. Po, më ve. Për hana kofë që kia të qa. E që tonë. A po ma vetë veti shka? Po më re. A mos tjetë atre, a? Ja, ja, mos kiko. Këtë bërë? Ma të kisim në gëmë të paka? Shka pos ke të lakum që ashtu si shkele me ta më shumë dikosh? Po e kam mikë pa. A. A kur kun se ki kontrolua? Jo për shumë mirë me ta, vëllë. E kun dikun, kontrol? Ja, besim përnë që shumë mirë. E konë të baja dëbërqatit. A, që me bo atje? E shti kryu në drogë, e shti edhe. Pa thot një panë paka? Po, po të banë hajrë. Po. Pa. Ne se në tjetë e vloa, për shetë sa e që du... Ja, ja, regullë qëtë. A, për qëni vloa? Sa, so, e i kastrylli. Hai.
Vini dhe po, dhe të noj në O, dine shi, moj nanas, qërte me ti. Së ka ti kësë një rrës? Me me. Jo, me bje ki sëtë. Uga? Ja, më pali dhe ja punkti. Ala i da. Jo, jo, së ka ti kësë. Qëshë në, më shumë të rrë bërë. Heqë, heqë. Ola, bre, se vlonë ki. Heqë, më shumë të rrë. Ote, bre, s'ko të punkti. Hajë. Pa, pëse pëqerë butë, bë Chanel, bë këmë punkti, lakë, bë. Qashtë të du shumë vlonë. Përshëndetje. Përshëndetje, jashtim po, a mujte. Mirë dita. Mirë dita, shëksës. Po, mirë dita. Ju lutem. Po. E sola veturën. Kam përshtypje se kam probleme me senzorët elektronik. Arsimtore, hes më s'ki golle, hes më s'ki golle se e regullojmë. Ja për ty, ja për kënë, arsimtore. Më falë, në që kuptim? Jo, po thëmë, kena me ta kry kjerën me kismet ku. Ju lutem, kur thua një kështu, kam frikë se nuk do të regullohet vetura ime. Ja, fama. Sigur me thonë atin, që këna mësu uren e fundit? Po, ja. Ta kënë ty që ashtë dhe në ashtë rrisëm tjo. Mas, mua, është të lutem. Ja, mas ki gole, asë në dore krymë nga këtë punë. Po. Hadë me më, hadë të kështu në tjerën, ja. Shkoj, bjotë. Kjo është arsimtari jem, kjo mu më ka këshilu edhe falë këshilave ti, one e kom kuptu që qysh në moshën 13 vjeqare dëna me lëshu Kosovën. Kanë qenë kohra të vështira. Pa. Allah i le arsimtar, kalëzëjë qëfar në zonë si ju më konë, hajtë kalëzëjë pak. Po shqip, t'jemi sinqerta, në zonësit, nga fshatrat, nga pjesë rurale, nga thellësia e Bjeshkës, kanë qenë më të devotshëm, më të kujdesshëm, më modest. A, qashtu, pak ma lëshuve që të arsimtore, ati me të bek t'i katonorë pas ko gollë. E pa shif, miku im, po me gjitha te, që je Vienez, apo që je nga Franca, nga ndo një lagje, shonë, zilize, nuk mund të them, a? Ja, valoj, sim. I kemi rohane aty në rrugve, France, Spani, aty këtë, po ja, na kamenice, sim. Qashtë. Aha. Ajde, të këshyrim që atë kërë njëherë. Po, ju lutem. Pajke. Që të bjerë shënë atë cikë. Qeshta. E pos për shambull që shtë të qip, a një publik shumë, i shekësjore, nojken, ati... Këllë më në delë! A shtë halë se shekëshak kupë një koncert. Hajde! Kërë të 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 Tash e kontrollojmë, tash e kontrollojmë. Hajde, Jolli. Kujdes. Që, stash. Esma së në bërë. Hajde. Hajde. Mojë, të mojë. Mojë. Që të duërën që të? Ka më vëllët e unë. O, ma duërën, ma zunë të duërën. Ma zunë e duërën, o. Zërëm e këtë stanë, për më në nëse. Hajde, ka dalë. Që kashtë të... Kujdes! Arsimtar, aman, mama që të vërë të mu. A, dhe dhe pak. U, ka të të mëtruve në drëpë. Kuk. U, në onë. Kej digital isha? A, shumë. Aha. E, që ka the Arsimtar që ko kire?
Po, më kanë thënë që problemi duhet të jetë tek senzorët elektronik. Golddysh? Po dhe po. Kush tha ty që ka për senzora golddyshi? Po, më tha i djali që e bleva, pardje, para dy ditësh, që e bleva në ushtri, e din ku është ushtria? Po, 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 po. E aj më tha që i ka pra këto senzorët elektronik. Po, a? Po. Allah i lesotën po është në tolë. Po. Po, po, shep, regjistrimi, 36.000 euro. Sa? Sa? Po, nuk ta paskalon shtrajt, nuk ta paskalon shtrajt, se pa, këta dikon 50.000, 60.000 që aty shkuen, nuk ta paskalon. Po, kena me ta reguluar, simtar, kena me ta hibis, me kismet. Hajt shko bije një kafe ti, po, simtar? Shef, të lutem, po, me gjitha të, po? Më me dëshirë do të mbetesha këtu afer jush për gjithu eventualitet, mos nevojitet diqka, që edhe si e përdoni ju atë shprejje, mos edhe unë pëngullem dikur. Ha, mos pëngullem, po, po, shënëll, mos arre ta një qatë faturi a bërë atë zgata. Nuk o ka të bohen vla ato rëmblakat, nuk jenë të të bohen. Vesh mos e provo. Qysh, që? Qa ko, ma e kim? S'kom respektur golddysha, ma. O? Qe, ku qatë shishit këva, ku dhe që të mrena? Se di. Në dhe një shqip kështë me paska? Laberibe kjo është? Në e shqip, e pse e ka, që shqip ka të motorri? Pse e ka, se di, ja. Kjum, fukat e lakën. Shumë për shtrejt e kishit. As të ena nuk jonë që ka shtrejt, ha? A thur? Jo, jo. Këmë. Po, ndër po, bja që. Spetin që ako, ha? Jo, jo. A këmë bukonë të temë, sto se bona? Jo. Heta shtarë? Jo. A heta qërë? Jo, jo. Jo. Në gëllë bëjlirë të paskështë. Aba. Ata, atë në nukë më të merë. Jo, jo. Edhe një më se prekitë se ndreqët vetë. Vetë? Ba. E ja, valla, kërtë mirë ke bo. Kërtë mirë ke bo, arsën thorë, këtë kallë dhej. Pa besoj që kam siguru një veturë të mirë. A, s'ka me ta heqë. Falim deri. Po më thosë. Po, ju lutëm. Kjerin, duesh me lonë masiftarit jeneve. Po, së Ramazan për ti, djojë. Masiftarit do të me arme marë kjerë. Anë, anë. Hajtë, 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 sa. Po, që, që, një minutë arë simtojë. Mos ka bërë. Po, ju presë këtu. Po, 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 që. Mos më falë nëjë së në të rive, se ta që. Jo, bre. A, a, jo, mësës. Jo, jo, jo. Ju, a, u lodhë, si shkaj punë? Ja, mirë. Shtë tu, për dotë. Po. Jena mësu, nuk ka bu... Sejmo, sejmo! Aha, po, po. E kum bo një hitri. Këzja e kum qpuf, ati? Po, ha? Po, a dhe meni, ati t'al shrej. Po, po, ban. Më ru. Shëllën t'i asë! Unë, shënu. Lëstroda! Grigoti! Look who is coming! Po, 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 po! Une jam loj në granet i këm rëtaj, në nëve Audi Mercedes, granet rëtaj, në gjizim zemeni zë t'lujës kanë shtratë rëtaj. Unë jam asititi si knos në me pahtu, në mbjem sysh. Tut në mbjem sysh. Tut në mbjem sysh. Tut në mbjen sysh. Ngo. Tut në mbjen sysh. Tane të kërës buhën se hoto. Tut në shkënën për mu. Unë e rive së rotu. Në mbjen sysh. Por në qëmë pra pos. Kek me gjoma të zi. Me shtatë të t'lus kam rena tu. O gjumë e mirë. Tut në mbjen sysh. Oh.
Ale grimoješ bonito. Što? Brazilce konfuz, što? Jo, per festival Sanremo c'è. Domen, per vreo. Succes. Andere. E con cipu. Lajmëroje, brat, shefin për vetur t'lutëm. Ua, kanal! Audi, BMW, cilën e poto me table. As një më të spetu. Qa ko? Kanal. Qështë pëmë thë ullo? A kanal. Nuk pëmë thë ullo, kanal, a? Qështë ullo, ti pëmë thë mua, kanal, një 30 vjetë maj vjetër se unë i. Kush me 30 vjetë maj vjetër se ti? Sa vjetë i ki, vlo? 9 muaj. Sa? 9 muaj. Po këtë vaj ki, dhe ka, në me ditë qa. Ha, qa ko? Motor s'ko kjellë. Një me? Ha. Pa s'ka motor, ha? Me s'ka motor kjellë, une kontratën për 5 vjetë tabuna, e ti më thu s'ka motor kjellë që pëj 500 metrave mirët versë që s'ka motor kjellë, e normal ti? Ke që 2 muaj pa s'ka s'ka motor, qysh? Qysh me që 2 muaj, pa të më mështi me ongrat motor e qa? Ja, ja, se ne ha motorin, lejnë. Pa pëse ha motorin? Pa se ne ha motorin, ve? Pa që zonin me ti mu? Ve, ti më thua që mu zonë, në mundi. Le kishtë se pa talëshoj motorin e kjellën kry? Ve, që më shri që tu se t'kisha ka dhu qef? Ate për 5 minuta që të më zyret pres. Që zyj për 5 minuta? Për 8. Ate për 8, pro. Shënëll, o reperi keq, o e mësi kresha falc. Për 5 minuta në zyret me t'po. Zonja, mëgj. Po për 5 minuta në zyret me t'po. A djerë, ka të ullë që atë mos me të si lakë, mëse? Të bëdo. Unë i këmë! Asë një jo normal, asë jam unë e normal. Se si e normal. A që me t'i foli, unë, foli, ishë më s'ki gale. U shka top du boft. U shka top mu boft? Ne. Se me shënë ma që uve liftin që atër që kështë të ndrejsh diçka se po du mu më kupë zemra, pëse? Ma po me dit. Së me lift? Që ato që kështë të ndrejsh, unë diçka që e prej këte e që uve që atër. A, poshtë kjerën. Po te poshtë kjerën. Qështë dirë? Sash. Qa the? Qa ke pas me boti sënë? Më pas me a iq gurët në qatina, me a i disë me... Ani a ja a i disë? Ja, smut, ata njëse në thirë ty. Po, anë e po ata mi Andrejsh, po të ty mi Andrejsh ato shënëll, po ma që ove liftin. Ja, së të poshtë, e së këmë po bëqë. Mos rejë mëre se që... Ske pas të atë punë me bu heqë. Qa ke pas me boti, a e dim? Sti. A ke pas me marë golf shtatëshin tonë me qu të kia. Me ndru. Me mojt ata golf shtatëshin, me ta vlerësu. Tani me marë kia, me marë këtu për firmë tonën që në duhe. Qka pe po, qka po, qka po, haj. Me marë dhe kia në dishka qëtu. Po ku pe dinti, a e ma vet para dy jove që këmë bonë me shënullin disa dherë dhe ku pe dinti? Ja thave sot. A e dhe mos pa që zonin që. Pse shënull se ke qu? A të shkaj shtash bëq. Kur që tash me shënullat, a e mshelin ata, ta natën nuk presin ata. A hajtë se shkoj nesër me qëllë. Po nesër është unë për shënëll? Mas nesër. Po e dilë mas nesër. A një shkoj tajtë për bëqë. Po pëse tajtën, pëse tajtën, pëse përmi kalën, e hane e marrë dhe mërkure, e hane e marrë dhe mërkure, pëse përmi kalën? Po të thash mos është në i fjesë të si pi lidhin, a përde. Po shënëll. Kure qënë që ta, se shtonë gojtë ashtë një javë. Kure tonë, tonë. Qka më theshe mu së motor e kjerët, qysh së motor e kjerët, aj së motor e kjerët shijet më sy që së, pi 500 metrave shijet që sështë motor e kjerët. Se shkon dhe motor e kjerët, te kjerët nuk i shkon. Po shkon te kjerët dhe se sështë, aj shkon nevoj me më panzu që sështë, aj o stati. Po ti ko e kilon motorën e kjerët? E kom heku në motorën e kjerët. Po qysh bërë me hek motorën e kjerët, pse me hek motorën e kjerët? Po dasht me hek Ti u dosh në më kallëzu mu se ka motorin, u dosh mi andru shpejtësit edhe u ishkri po abetit. Po ja kom ndru në shpejtësit, po së t'i. Bësh, bësh, bësh.
Break, time out. Unë jak më hik. Unë jak hik? Bërzoqin. Ndrusin e shpicive? Po dhe. Po e ke pas një aty letrën e këm shkryte në shenëll, mos e prek se ja këm ndru une. Po, shta e këm po. Ani? Sti. Uaaaaa! E po më do të mesit pak. Më bese e kalli kej qëto, kejt e kalli. E jo atje është, mund me kall. Po dhe muj me kall se jemi është, për që ka po të me kalli kej. Sa po të pakujnë e ty, apo do me punu, as po do me punu, ti zëtni. Por që të mërë e komardhë, ne, por shka komardhë? Po ani, a din as din me punu, vla? Po qysh mërë e zdi? Ani që pra e shkon tre sikirat atje. Qum? Qe, hajde bëjtës të. Reshen alë, qu ispo? Ollë, ngu e farsani, ku mbu, ngu. E ja, se. Qërë ku dohet me shti investimin, bështan, e ke. Qa është Shëllën Diaz, do? A përmi dit? Shëllën? Shëllën? Po. Diaz qa është, do? Diaz, adin Mexikan, kështë që bënë se rëtës. Mexikan, Mexiko. Shove që gjerë Shëllën. Shumë i në shumë i shumë. Vesë pa plashko se e në të tuj në... Smerve është i këtu. Po. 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 Estrada është gati, ha? Po dhe, a e një gati se dhe me kune po vi, a di më s'tyllë shojnë kom të anë. A, më s'mi zonë pa përgaditja. Qa është, në qatë kërtim? Në qatë kërtim e ke? Unë s'po marrë vesh e shkoqë. Po e bërë laqë këtë shkoqë. S'me marrë vesh t'i kjo shujer. A, në shu. Pa. A për që? T'kom përmenë se t'kom vlo. E jesi ti e shkuja ke lo këtu. Auto Frankfurt, pse dhe me kje kom pak ka Frankfurti. Po da me kato që mu sa do më qitë më kom që a e të fëllë të pa dhjive. Që e se të kom vlo më rëtë. Më shë më qitë dhe që të piktu e dhe që më se... Kom bëq, lë që më bëjnë gu një herë prit. E që më bashkë të pëtë më në, qësh më nëzjezim zënë ti me më flenë. A tu pëtë është me flenë. Qërë të zënë ty me nëgjesit, ty kur ty femën asë ki puf, ku me nëzët li vëqka? Dhe vëqë keshe. A keshe? Pse për rajmë, do? Nuk për raj është keshe. A keshe? Terminaturi, a o për një me a, gjys njerë e gjys hekër. Dhe ty, me në fësi, a jo për një me a, jetë në Amerikë, ti ko ke ljup. Në kuptimin, adin, lëqopin ngu. Qo ganas? Kush bje mësysh me ty, bashkë, më shuj bje njerë, kush bje mësysh me ty, shënëll, kush bje mësysh me ty? Po, tuk, nëm bje mësysh. Ma ti tuk të është si bje mësysh, po së bje mësysh me kush, së reper falci jenë, në thonë je, falci jenë si kreshësh, o, shuj me... Për dërës pa glo, pre, të sejnë aty në shumë. Në shumë në guë njerë, pre. Me familje, po dhe më gjithë, me si hajtë në rabit. E f'katër qërsh. Kërë kërës? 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 Po, bre, prejtë vish pak, o, nazë. Kësër ti më vlo, rreqa të... I vlo të e më drapu, si që, që ka sa muj me thonë? Jes, më nush me thonë, mësë ka po më mshtia të edhe më heka të. Pe asojt parës, ku ke përmen në ozën... Ngo, bre, ngo, në qurë, vë parë. Dajtë, në qurë. Vë. Yeah! Alla grimoj shpujitu!
Që fa shto? Allah ish grimo, ish bonito. Që të më thënë, që të më thënë? Dhe valtin janë e këmë një lësti. Për që kështi që dhe Allah është dhe? Zë, ladem. Doth, ku a e mirë? Aha. E që kërjeti, më thalë që u dënë zemi e ka komë që ato, më thalë është dënë dëkës. Të ja, këna me hekë. Se të nërë thinë komë të i fërtë. Këna me hekë, po që kërjeti. Po i këmë thonë me hiqë, po se diqë. E po se ka hiqë. Shqyri se ka hiqë. E që ta du të me marrë vesh këjtë bota që ti e që kërë. Ja. Vesh hetë është, po të komë zemë. Shumë hetë a kërë. Mësë ka po heqë ato, se? Ja, se hikë. Ka me fshinë këtë komë, mësë në po. Ja, ja, kjo. Tu është, tu aplodua kjo. Që më shënë alë pëshuit? Hajde që. Hajde e dhe. Hetë. Ik. Ik. Ik, mësë në fosë, lakë. Ik. Hajde me, ik. Kolim. Sysh. Sysh. Më shënën? Mëse fshi njerë që t'kongë, se po t'met kanë kryp. E pësysh. Keq është gjendja këtu shumë. Keq është, keq, katastrofë është. Dhe më thonë, kush i ka pozë dhe të ero, biznes ka investu. E ka qenë një biznes, ose ka ditë që është du t'mja dojtë, tani, se du t'me s'ko gjenë, s'ko njerëz, t'i këtë, qela si, qelë kompani, bënë qka dush, po njerëz nuk ka. Ti apeshe me qka jem të punu une, një vlo gjys. Tani kjoj pra shejeva zvjen atë ma shumë ratë se ullë. Apo kuptani ku gjendja është katastrofale, shumë erona. Edhe është një problem tjetër. Problemi tjetër është që kena shumë bodalë, vlo. Së cila shpiti ka ka tre bodalë minimum. Po se pranujmë. Ska të bëjkja me qeveria vjena zvjena. Problemi jo të bodalë, vlo. Kalablak bodalë kena. Shumë kena bodalë. Dresh që veni të hongë gje. Veni me se hire. Kesh e puna, vlo, kesh. A e pa ta qëronin tem atë, to të nga bje mësysh. Bo të hitë që e, ti ki me pa të qërkullune për ti këtu, ka to full për këtë punë, to të nga bje mësysh. To. Që këtë bo të qëto nivelli? Qëto për du me thonë? Qërë, për shemull, në vitet e 70-ta, kër e ka shkrym, nëj kësht nëj tekst, ta një në kondë njëzë kështë adin, si ka nëjt kofëve, si në qujtë, si kritik adin, edhe kanë fullë për shembul, adin, qa ka doshtë me thonë qëtë, so kë ka i rëndësishëm që këtë tekst, adin, me një fjallu diskutu, kështu pak ma fel, adin, a në vitin 2024, tash në Kosovë, që këtë tekst si e këmë shkruhen, si e këmë pëcit, është boba, dhe me thonë, është nishë, se ka me metafor, ka prezencë, ka pesh, të në t'i ka, adin, po mu më gjelëzuj, në e di këtë sen, si më gjelëzuj. E, dorën zemërën e di, si më ka ikë pak, adin, mu është për hip-hop, ama unë nuk këmë lëshupe. Pak të mbile një album, adin, si më jep për mbyllje fillimit tem, adin. Si jam edhe tip si drejt që i kjerë, adin, unë jam nivel tjetër, jam nivel më naltë. Ku farë parfimi këmë qitë? Asë një e që kjo e jërë në kamera. Mirë. Shumë, djarë, savajë. Pra unë bile adin e qita, kështë u lava e qita dhe si parfimi dhe hina në planet me dëshuqe. Në fakt, s'ke shënë me dëshuqe, po një tip ke me dëshuqe, kur hina në tani adin kita restoroni, kështë u wow, dhe me... Asë për një e tira, dhe. Oh, farë i re mirë. Klima Sam, vendi i klimave. Mirë dita, hajnë i mirë që shqenë. Hej, mos bonave të një reklamë, elbet? Shtu, shket këngëme të shenallit, se në kuptova heq. Ki po mundohet me bodi shka, a mos sens për bon. Nazi më ka të zanë për kera mu. Kur kom drejt zastava dhe joga une, ki nuk e ka di që a keri. A në preshef me njeve ma ka dalë, se jemi kalabalëk. Edhe në preshef kejt, komplet lugin, edhe në përshpija. Ato jemi kada ka dalë, që ashtu jemi të mësumna. Mu që unjoni me mush një bardak me uj. Si ti pik mu kejt, mush ma dhe mu, mush ma dhe mu, mush ma dhe mu. Ani do plesht janë, ma umarista e vojnë, po ma qëtë bardakin me uj me shiqerë. Jaaaaz!
Alastrota, a jeni goti. Look who is coming! Ta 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 ta! On ei on low, i nosit ränet ikon top. Ait, me BMW, Audi, Mercedes, ränet ryp. Tait, mën gjizim zen me nizet luq kan shtrat rot. Ait, po on jam asi tipi, si knosna me pak tuft na mbjem syr. Okay. Ah!